Prit. Filo. Today, very, very fine victory. You gave a show on the pitch. You won the match. Are you happy when you won the 3 points? Are you happy with that? Yes, I like these days. Yes, me pëlqen. I think it was a great day for Vlaznia. Mendoj se ishte një ditë shumë e mirë për Vlaznin. I'm so happy for my team. Jam shumë I lumtur për ekipin tim. But also for all spectators, they support us. It was a really great celebration. What can I say? I can praise all the team for these points. Jam shumë I lumtur dhe sidomos edhe për tifozët, të cilët festuan me ne në fund ndeshjes për këto 3 pikë dhe nuk kam çfarë të them më shumë përveç se jam shumë I gëzuar që arritëm të marrim të kemi marrë një fitore si kjo. Will Vlaznia fear the other teams? So other teams will fear Vlaznia after this victory? Look, first of all, we should be honestly with us, and I think this day today is a great day for us, but that's only 3 points, and we should be on the ground with all feet, and we have so much games in the next weeks, and when we continue like that, then we can be satisfied. Do të jemi me, do të qëndrojmë këmbë tokë, sepse do të jemi sinqert me veten, sepse këto ishin vetëm 3 pikë dhe gjërat vin hap pas hapi, kështu që nëse do të marrim çdo herë fitore si kjo, atëherë padyshim që do të jemi të lumtur dhe do të ecim edhe ne përpara. Keni shënuar 6 gola, por keni pësuar 3. Pa diçka për deluaruar në gol. You scored 6 goals, but you conceded 3. Are some things to repair in the defense of Vlaznia? Of course, we have every time to repair and to work on. We should understand that football. Everybody likes offensive football. I prefer football offensive, and the people like it. And to consider 3 goals, I think we can be satisfied about the result, and we will work on that, of course. Sigurisht se kemi shumë gjëra për të rregulluar dhe kemi gabimet që kemi bër, por do të marrim fitoren sot, më do të shohim gjërat avash-avash. Arritëm të marrim një fitore mjaft mirë, kështu që kjo është e rëndësishme për sot. Ishte ndeshja e parë që ekipi donte të lënë pastë dhe çfarë kishte kombinim të reformën kombinoheshin njëra tjetër. Çfarë kishte problemi kishte? Is the first game that the team functioned really well? What were the previous problems about the team that they were able to go to their own game? I think the most important thing was that we've been quietly patient. With our developments, we knew it before that it will be a long time that we when we start one time like today, we believe on that. And I think in our communication, how the team works, especially in the last 2 weeks, we go a step ahead, and this is a teamwork. It's not a work of individual things. It's a teamwork, and everybody has his great job on that. Kemi qenë mjaft të dhuruar me zhvillimin tonë si ekip. Kjo sot ne ishte padyshim një punë skuadre. Ne kemi punuar shumë gjatë këtyre javëve për këtë ndeshje dhe sigurisht arritëm të marrim një fitore të rëndësishme shumë me cilat do na shpëtoj për vazhdimsi. Duket se imami gaboi. Folet me të, keni diçka për të thënë? It seems like imami made a mistake. Did you speak with him? Yes, I think how can I say a little bit on Albanian? Shumpak, he was I think a little bit more motivated in before the match because they want to tease us a little bit, but we understand this message. This embassy was a clear statement, and I think we make a very good response. Mendoj se ishte shumë I motivuar para ndeshjes, ndër ka bëj shumë pak, siç e tha profesori. Rezultati e tregoi, fusha tregoi me rezultatin e saj se si shkoi ky takim, kështu që jam duke futur fort. Jeni të dytë tashmë, është më e vështirë për ta mbajtur sepse janë pas javë konkurenca natyrisht do të rritet. You are in the second place now. It's difficult to keep this position because normally the competition will keep growing. I don't care now for this place. I'm happy for this day. Nuk më intereson për vendin e dytë. Jam I lumtur për këtë ndeshje. We should enjoy this day. It's a great day, but we know to deal with that, but it will be help us
next days to cap for the next game. Duhet ta shijojm këtë ndeshje sepse ishte me vërtet një fitore e madhe dhe më vonë do të përqendrohemi më pas edhe për pozicionin ku jemi dhe për ndeshjen e radhës. Faleminderit. 20 vjet në pallë di më të bukur se sa. In 20 years I've known. Ai ka bërë një fillë dhe ja vosh kushin që vazhdia ka të bukur në ambient fizike. In 20 years, I've never seen a more beautiful Vaznia. Did these 2 weeks help to see a Vaznia very good on technical side, on tactical side, on everything? Yes, we in